Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja është ndalur sot në Korçë për të inauguruar zyrën e ndihmës juridike falas të 20-a në vend, e cila do të ofrojë shërbime për kategoritë në nevojë. Ai është përgjigjur interesit të gazetarëve lidhur me problematikat që ka sjell harta e re gjyqësore, duke u shprehur se ajo do të jap frytet e veta në momentin e plotësimit të të gjitha vendeve vakante me gjyqtar dhe prokuror. Sistemi i ri i drejtësisë është drejt konsolidimit. Kemi një strategji të qartë nëpërmjet plotësimit të vakancave në sistemin e drejtësisë, por dhe me shkurtimin e kohës së dhënjes së drejtësisë. Dua t'ju jap një fakt. Nga data 1 shkurt e vitit 2023, ne kaluam me një gjykat apelit juridiksionit të përgjithshëm. Eficienca e pasjes së një gjykate apeli me juridiksion të përgjithshëm në Tiranë e ka shkurtuar kohën e dhënjes së drejtësisë në gjykatën e apelit me një vit e gjys. Ministria e Drejtësisë ka analizuar në themel ngjarjen e Peqinit duke kaluar në një sistem të përforcuar, si dhe duke riparë skemat e sigurisë në burgje. Ngjarja e Peqinit është e rëndë. Drejtësia do duhet ta hetoj dhe ta zbar deri në fund ngjarjen e Peqinit, siç do duhet të bëj drejtësi edhe për 12 policët e burgut të Peqinit që aktualisht gjenden në mas sigurimi arrest në burg. Për fajin e vetëm, se ishin fatkeq, atë ditë ishin planifikuar me shërbim. Ministri Manja nuk ka preferuar të komentojë ndryshimet e fundit në qeveri, ndërsa i ka bërë një thirrje kolegëve të opozitës të bashkojnë votat për të votuar projekt ligjin për amnistin, i cili u jep lirin rreth 700 të dënuarve.